Skema e rimbursimit të TVSH-s për prodhuesit bujqësor pritet të ndryshojë përsëri vitin që vjen. Pjesë e paketës fiskale të re që ende nuk është zyrtarizuar, është edhe propozimi që rimbursimi i TVSH-s për prodhuesit bujqësor të ebonsie 6%, por 0%. Konkretisht, nëse deri më tani fermierët përfitojnë në rimbursim TVSH-e 6% për çdo shitje që kryen, me këtë propozim rimbursimi u zerohet. Pra, nëse fermierët sot shesin 1 litër qumësht për 100 lek, përfitojnë 6 lek rimbursim TVSH-e, gjë që me paketën e re fiskale zerohet. Ndërsa nga ana tjetër, fermierët për të prodhuar produktet e tyre paguajnë 20% TVSH për çdo blerje që kryen, siç është rasti i energjisë elektrike. Kjo skemë rimbursimi është rishikuar disa herë dhe e fundit hyri në fuqi në vitin e kaluar, ku rimbursimi i fermerëve për shitjet u ul nga 20% në 6%. Të gjithë kujtojmë skenën e viteve të kaluara kur fermerët derdhnin qumshtin për shkak të rimbursimit të gabuar të TVSH-s. Një politikë e tillë jo vetëm që mund të shkaktojë humbje tek prodhuesit bujqësor, por sipas ekspertëve dhe bizneseve të këtij sektori, do të krijojë dominancë të produkteve të huaja në treg. Efektet në treg të këtij vendimi janë disa. E para, do të kemi më shumë import, do të varemi nga tregu ndërkombëtar, s'do të jemi konkurues në rajon, do të kemi kosto të larta të prodhimit vendas dhe shpopullim të zonave rurale që i përket kategorisë së fermerëve, thot në një përgjigje me shkrim kryu i agrobiznesit Agim Rapaj. Sipas Ministrisë së Financave, heqja e rimbursimit do të kompensohet me subvencionim me grante direkt për sektorin.